Hello, përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim dhe mirë se u rikthyet në një video të re. Sot është një video pak më ndryshe sepse teorikisht kjo video duhet të dilte të dielën e dytë të dhjetorit, por do jetë pak më me vones. Edhe rastisi që kemi pas pak probleme me Lean, jo dhëmbët, jo gjumi, jo më thet tash, edhe nuk kemi qenë në modin e duhur për të xhiruar videon. Kështu që po, tani më në fond të ula, Lea po flet gjumë, por për pak do zgjohet 99%. Edhe se sa u bëra gati, unë sa u rregullova, kështu që po. Për pak do zgjohet, mendoj, por nëse anyway vazhdoj me videon. Gjëja parë që do t'ju tregoj është bashkëpunimi që kam bërë i radhës patjetër. Është një bashkëpunim që ka vazhduar nga përpara. Besoj se ju e njihni Jewelry, kështu që po, pa humbur kohë, e para një herë është këtë trikoja që dua t'ja u prezantoj, që kam veshur, një gjën shumë nice, e mora këtë ngjyrën si kaki, si pana, si nuk di si ta shpjegoj, është një ngjyrë midis, edhe është patjetër personalizuar siç e shikoni. Unë në fakt e kam marr masën L, por është super e madhe L-ja, kështu që nëse doni oversize më ja duhet ishte okay, L-ja është goxha e madhe. Por që po, ka këtë detajin këtu, këtë personalizimit, që unë këtu kam shkruar në shkronja romake ditëlindjen e Leas, edhe pa tjetër ka dhe këtë personalizimin këtu, këtë zemrën dhe këtë lën këtu. Të më thënë, këto janë dy personalizimet, por në sit keni pullovrat të ndryshme me kapuç, pa kapuç, edhe mënyrat të ndryshme personalizimi, dhe është një gjë shumë shumë e bukur dhe sidomos si dhurat për fitin e ri, është goxha interesante, edhe është super super realisht e bukur edhe e lezeqme, edhe për të dhuruar, sidomos kur ka dhe personalizime, gjithmonë dhuratat janë. Vinin normalisht paketuar goxha mirë edhe të futura në proceset që janë kështu, që unë kam nxjerr trikon që kam veshur aktualisht. Pastaj gjëja e dytë që kam porositur ishte kjo këtu. Është kjo këtu. Lexon Lea patjetër, edhe varet në pemën e vitit të ri. Vitit të ri ka ngelur por në pemën e krishtlindjeve në fakt, sepse viti i ri nuk ka pemë. Edhe unë në fakt e prisja pak më të vogël, por ka ardhur goxha e madhe dhe nuk e di domethënë tek pema ime një janë super gigante, por gjithsesi do ta varem dhe kam menduar diçka tjetër, një ide tjetër për ta varur si gjë, kështu që do t'ja tregoj pastaj. Edhe po, kjo është gjëja e dytë e personalizuar që unë kam marrë dhe realisht edhe kjo mendoj se ja vlen për edhe për dhuratë, sidomos në rast tani krishtlindjesh. Dhe gjëja tjetër që unë kam marrë janë këto çorapet, kështu që mbushen. Atëherë, është kjo çorapja personalizuar e babagjyshit. Edhe këtu lexon Lea patjetër, siç mund ta shikoni, është kjo realisht më ka pëlqyer, kjo është një 10 nga 10. Këtë nuk e prisja të vinte kaq e bukur, por kjo është 10 nga 10. Këtë është super e mirë edhe materiali, ok, nuk është ndonjë material wow, por për çmimin që ka është goxha mirë dhe personalizimi është super ok. Kështu që pavarësisht se është një masë më e madhe, do doja ta kisha marr moja, por e kam porositur L-ja, kështu që normalisht ky është faji im, nuk është faji i Jewelry. Kështu që këtë e prisja pak më të vogël dhe kësajt mund t'i jap një 7-8 nga 10. Kjo është 10 nga 10 dhe kjo pa tjetër që është 8 nga 10 sepse është faji im për masën, kështu që masa t'jo 7 do t'i jepja një 6 në fakt. Ok, kjo është super bukur, realisht, është fantastike, edhe këto ta varim direkt aty, që të duket edhe super lezeqëm me komplet gjithë vëndin, është kjo këtu. Dhe ata më kanë vendosur, në fakt duhet më këshin vendosur edhe një tjetër, por si duket, nuk e di që kanë dollën me atë të tretër, por ata më kishin thënë që do të më vendosnin edhe dy çorapet të tjera, të më thënë, me, po mbi një telefoni, dhe dy çorapet të tjera, dhe do më vendosnin këtë me emrin e burit, që është shkëlqim, edhe tjetërin me emrin tim Pranvera. Mirë po, unë kam vetëm këtë, atë me emrin tim nuk e kam, nuk e di, ose kanë harruar ata ta vendosin, ose nuk e di që kanë dodhur realisht, s'di ta them, por ky është i gjest shumë i bukur, edhe kështu që do blej një të tretë, thjesht sa për ta pasur për para emrin tim, këtu si për se s'kemi që ati bëjmë, kështu që po, është kjo e Leas, janë njësoj, edhe kjo që është me emrin shkëlqim dhe të ishte një tret me emrin Pranvera, këtu që nuk është, por që okej, këto dyja, realisht jam e dashuruar me këto, do t'i vendos direkt tani aty, nuk e di se me qëfar do t'i mbaj, sepse teorikisht të duhet të kapem diku,
Por do ta shohim. Do ta shohim me ça do ti vejmë aty diku edhe të rrin, edhe ngjajnë super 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 bukur. Shikoni sa e lezetshme. Është fantastike. Po i vendos, do më thonë të tregoj idenë se ku do t'i vendos, edhe po jam holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And then while we're gonna go inside and drink our chocolate. Bashkëpunimi i radhës me Jewelry, edhe do t'ju le çdo link në description box, pa tjetër edhe linkun e Jewelry të website-it dhe kodi që ta gjeni të shkruajtur këtu për 15, keni 15% ulje që mund ta përdorni në prosit tuaj sidomos tani për vitin e ri që realisht gjërat e personalizuara do t'i donë të gjithë secili nga ne. Pintin e dytë kisha thënë që do t'ju them lajmin e parë që kemi për këtë muaj. Në muaj dhjetor kemi 3 lajme për të ndarë me ju. Kështu që fillojmë pa të humbur kohë me të parin. Është një gjë shumë shumë e lezetshme, që realisht kishim kohë që e donim dhe na duheshim patjetër. Edhe më në fund t'i arritëm, kemi gjithë vitin që mundohemi edhe që kemi patur idenë për ta marrë dhe për ta arritur në fund të vitit, më në fund t'i arritëm. Edhe po, jemi shumë të lumtur realisht. Është një nga gjërat që ne e donim, do më thënë, dy gjëra duam në këtë jetë për momentin, kjo që kemi arritur aktualisht dhe pjesa tjetër që besoj do vija vashavash sepse do më shumë kapitale dhe nuk mundemi ta realizoj momentalisht, kështu që dhe kapitali duhet pak më i madh për të bërë gjën tjetër që duam. Nëse, ne kemi filmuar edhe filmet janë të diku 2 javë më përpara, dhe gjitha klipet e fillimit fare të videos kur kemi shkuar dhe kur kemi bërë përzjedhjen. Pastaj, do shikoni kur na ka ardhur dhe kur e kemi marrë. Dhe pastaj do rikthehem unë. Hello njerës, me mëngjesi nga dita tjetë. Nuk e kemi marrë fare me vete sot njerës, ne ishim në qerë dhe me Lean sot. Nuk na shkoj si që duhet, sepse Lea duhet të fillonte të qëndronte vetëm në qerdhe dhe mami e tha do hiki 5 minuta edhe Lea filloi qante që sa i tha mami do hiki 5 minuta kështu që po ne se ndenti mami 3 minuta jashtë, qau Lea hyri bënda e mori edhe hikem në shtëpi tani kemi dal edhe po shkojmë diku, por do t'ja u themi në ndonjë vlog tjetër se për çfarë bëhet fjalë, thjesht për momentin do e marrim me vete. Kone qa merë burri një njërës, a thua se nuk kishte këtu me vete në shpil, ka marrë këtë. Këtë në në lishtë kemi Red Bullat. Aini! Hajtë! Taka, taka, taka. Kësë Lea, kë ka dhëmbin? Kësë dhëmbi Leas? Dhëmbi. Dhe papa që po hajtë. Kere buas qasma. I thënë që në kërë i bost. Dhe bësh gëzuar, dhe pish Red Bull më me.
më në fund njerës, po vjen papa, shife Leha, mami, po vjen papi, më në fund, po vjen babi, jo dorën e dhënë dhe kamera, të lutem, si kanë mama, po vjen papi, po ta bërë në drita babi, si shumë babi, wow, edhi papa, më në fund njerës, më në fund, më në fund, më në fund, juhu, tada, ops, kësë babi, babi, Kës papi? Wow! Tadat! Ca është ajo? Ca është kebabi? Ca është ajo, Lea? Pecen? Ah, wow! Ca është ajo, mi mama? Oh. Dhe s'ka Lea të bënda? Kjo është makina njerës. Ka super hapsir për ne si familje e madhe me tre veta. I bëhen bagazh super gigante e madhe. Edhe nga 5 vend që kthehet në 7. Si fugon i Kansas. Po, si fugon i Kansas. A pa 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 pa. Ato ndërkohë njerës, Lea që nuk pushon. Do t'i vin makinë, do t'i japin. Ku dëna qësë? Ku dëna qësë, mama? Ku dëna qësë? Ku dëna qësë? Ha? Po qësat e mi ku janë o bure? Ha? Qësat e mi? Qësat tu? Ha? Qa a ke di qësa? Where is mine's? Ah, shto dhe. Mori ma mi qësi. Ja. E mori ma mi qësi. Ja. Ta ta ta. E më në marrë që të marrë mami, po se mori mami, ku të marrë? E di se qa po vjen e vetja. Qo, mama, hajde. Hajde të solemi. Hops, një, dy, tle, hoppa, hops, son. Hajde s'këm të babi. S'këm që po bëm babi aty? Po e vendos babi se Gjolinën e Leja s'te makina. Rezultatit direkt. Kjo izofix i shpëtim njërës, realisht. Kjo gjëja, që e mbam. Okej, okay, rotullohet me 300 gjërgjit. Gat, ishte perfekte. Ju e patë ku e kemi marrë në disa video më për para. Edhe kjo është nona fare. Deri në 15 muaj, teorikisht dytri me kuris. Ashtu nga, bravo, ajo dy tjetë. Por ne nuk e lejmë lehen, sepse leja nuk do. Këtë e skajmë. Filmimet edhe pa më në fond i jemi me makinë, kemi një makinë tonën personale, një pune, kështu që pa më në fond kam qelsa të një makine edhe pa, është makinë familjare, është makinë goxha e mirë për të gjitha gjërat që ne na duhen aktualisht, për udhtime, për çdo gjë, kështu që pa, prandaj vendosëm pas shumë kërkimes, pas shumë idera që kishim në kokë, pas shumë makina që kemi parë, vendosëm për këtë si që patë, ozot, jam shumë e lumë të realisht që më në fund kam qelsat, edhe po, më në fund është e jona, edhe më në fund do kemi mundësi të lëvizim më lirëshëm, të lëvizim më kolaj, të shkëputemi fundjavave, edhe po, ishte një gjë që realisht na duhej. Pritëm kaj shumë, sepse donim të blenim diçka të mirë me pa tjetër, nuk donim të blenim diçka sa për një kohë të shkurtër, edhe duke qenë se kishim fugonin e punës që mund të përdornim her pasjera për diçka të vogël, nuk e kishim dhe shumë të nevojshme të merënim diçka sa për një vit, dy vjet dhe pastaj të ndronim, kështu që pritëm 3 vite e kosor, ja rritëm edhe jam shumë e lumtur realisht. Jemi një tim i mirë edhe mendoj se do bëjmë shumë gjëra të bukura në të ardhmen. Ky ishte një ndër lajmet e para që unë doja t'ju jepja. Lajmi tjetër vjen të dielën tjetër, ndërkohë ne të dielën tjetër do jemi në Itali, edhe mos e humni, ai është lajmi i vitit. Po kërkonim prej kohësh ta kishim edhe ja kishim vënë plan dhe qëllim vetes se ta kishim në fund të vitit, kështu që arriti pikërisht atëherë kur ne na duhej. Siç e pat, ne ishim në Hamburg edhe makina ishte në Hamburg, në një nga
do me thënë auto, si quhet ato të makinave të Mercedes, kështu që ishte do me thënë gjithu gjë super, super e regullt edhe nuk e kemi bler nga një X person, por e kemi bler direkt nga kompania, kështu që nga një kompanie cila ka lidhje me Mercedesin pa tjetër. Edhe, po, pastaj në udesh të prisnim që të vinin dokumentat, do më thënë, të vinte leja e qarkullimit, të vinte leja e certifikata pronësis këtu, në Berlin, me post, që pastaj ne t'i qonim këtu tek zyra e culasun quhet, ne pastaj këtu patëm një kontakt që na dhan direkt nga pjesa, do më thënë, ku morëm makinën, nga ku morëm makinën, edhe kështu që, po, nuk është se u morëm shumë me këtë pjesë, kontaktuam direkt të personin, a i na tha që më duhen këto dokumenta, ne ja quam, pritëm pastaj 3-5 ditë deri sa i kaloi makina burit. Momentin që na erdhi konfirmimi, na erdhi certifikata e pronësisë, na erdhi leja e qarkullimit, na erdhën dhe targat, kishim të drejtë që të shkonim ta merrnim makinën, i lajmëruam një ditë më përpara dhe na thanë që në fakt i lajmëruam dy ditë më përpara që i kemi dhe na thanë që mund të vini ta merrni të premten. Sot që unë po xheroj videon është e diel dhe ne kemi marrë që të premten makinën, në fakt të premten në darket. Jo por akoma në makinë, në fakt e kam pak me frikë sepse kam diku nja 2 vite e gjys mos gaboj, se kjo është automatike, nuk është manuale. Unë i kam dhënë gjithmonë manuales, edhe e di që do më thonë një është super më lehtë automatike sepse nuk ke masha dhe kështu, por është frika kur nuk i ke dhënë asnjëherë, kështu që pa tjetër që reflekset nuk i kam të mira, nuk kam shumë kohë që i jap makinës dhe në Shqipëri një vit e pak isha që i jepja, kështu që nuk është se jam profesioniste, por po, në qofse do ta marr pak makinën këtu dhe do shoh në qofse kam nevojë për guida apo jo. Nuk e di në qofse kjo video dihet e shkurtër e gjatë, nuk e kam idenë fare. Por mendoj që ta mbyll këtu, sepse kjo ishte videoja për sot. Edhe nuk dua që të zgjatem, sepse dua të vi pa tjetër direkt videoja tjetër dhe pastaj të vi videoja e lajmit të dytë që kemi menduar të ndajmë me ju. Edhe po, ne do shihemi si gjithmonë në videot e radhës. Au, faleminderit që na ndoqët. Ciao.